Përveç 10 arrestuarve, përgjegjësia për vjedhjen e 713 milion lekëve nga Thesari pritet të shtrihet edhe në Këshillin Mbikëqyrës të Bankës. Burime nga organi i akuzës kanë bërë të ditur për Vision Plus, se janë duke hetuar dhe veprimet dhe mosveprimet e këtij këshilli të kryesuar nga Fullani, për faktin se ai është organi kompetent që drejton auditimin. Prokurorëve u rezulton se në sektorin ku ka ndodhur vjedhja, ky auditim nuk është kryer prej vitesh, e për këtë duhen dhënë sqarime. Por ndërsa janë thirrur për të dëshmuar në cilësinë e personave që kanë dieni për ngjarjen, asnjë prej anëtarëve të këshillit përfshi dhe guvernatorin Fullani, nuk është paraqitur në organin e akuzës, me pretendimin se janë me pushime. Kjo ka bërë që shumë prej veprimeve hetimore të shtyhen për në shtator, ku sipas burimeve pritet të ketë të tjera arrestime. Ndërkohë 10 arrestuarit përveç Ardian Bitrajt kanë mbajtur qëndrim mohues në lidhje me pasjen dieni për vjedhjen. Të pyetur nga prokurorët, ata kanë pretenduar se nuk kanë asnjë lidhje me këtë ngjarje, i vetmi që ka pranuar të bashkëpunojë deri tani duke përfituar ndoshta dhe lehtësira ligjore, apo edhe për të mbrojtur bashkëpunëtorët është Ardian Bitraj, i cili madje është vetë denoncuar për vjedhjen, gjë që e bën edhe më të dyshim dëshminë e tij. Nga ana tjetër, grupi hetimor është duke pritur dhe informacione nga agjencitë e tjera si hipotekat, apo zyra e pastrimit të parave dhe të lojrave të fatit, për të mësuar destinacionin e vërtet të parave që janë grabitur nga Banka e Shqipërisë.